Unë kam qejf të bëjmë një lojë bashkë. Po loja do ta bëjmë të trene, si them. Kjo s'ka lidhje fare. Ti se doja ti ishte që ta shikoje një herë. Ishte sponsora. Ishte sponsora, jo, edhe loja s'ka lidhje fare me këtë, loja është pyetje të gabuara vetëm. E kemi marrë nga amerikanët, mo wrong questions only. Çdo gjë keni marrë nga amerikanët përveç teje. Hajde Megdi këtu. Ja, do e bësh ti këtë? Ore, O Meg, ore do hajde të më pyet. surprizoj, do të surprizoj. Hajde më pyet o Meg. Megli, A do Megli. Nga që s'kemi buxhet ne dhe do bëjmë një lojë kështu brenda në studio, se kisha menduar unë do bëjmë mos u nxehtë kështu tha Dalina, ore i çmendur ti, ku kemi lekë ne ta bëjmë Mos kështu. të se bëj dot më unë, jo më ti. Imagjino. Do atë ajo ka qenë 100 metra, sa ka 2000 metra katror studio, të Edhe merr sa sa e madhe. mirë që kolega ime është 21 vjeç, edhe tha bëjmë kështu wrong question. Si e 21 tim? 21 vjeç? Jo. Po pra, si e 21. Do ta shesi në këtë episod. Po s'jam Jeffrey unë vllai. Ti nuk Jam je, po. lumturisht 41. Po mirë, as unë s'jam tutor, jam tani. Tutor, tutor nga Erseka. Unë dhe Ledioni. Po ç'kemi Ledionin? Po se ai është nga Erseka dhe tutoron ti tha të Big Brotherit. Tani kjo loja është që përgjigjet e gabuara fitojnë. Për kush e ka bërë këtë lojë gjeniale? Ti, Geniale. në qa ore e ke bërë? Është në orët e mia të vonës më zë gjumin, ndjem kreativ. Dhe bën Dhe këto, këto lojra. bën këto. Ja, Denis ja, si vazhdo. Liqe. Po, ha, pra thuje. Jo, nga që unë vonë i bie me dorë kur s'më zë gjumin. Person. Ke filluar flesh pesë tash. Sa keq do ta presim. Hajde, hajde. Tani, nëse dikujt i vjen e para përgjigja, i bie E zile. kuptua mo Megli, ha? Po se më Po si, vërtet s'po e kupton ti apo po ta trapin? Po jo, dua të të mbaj sa më shumë që të se na ka thënë Dalina do ta bëni një orë. Ah, po fole se e bëj Gaquari Megli. Po e bëj unë një orë, s'ka nevojë. Ti fole. Po tas ta mbyllim për ritëm. Po kështu. Po pse dorë thuaj dorim ne? Hajde. Atëre Megli, të lutem, me çfarë e ke shkruar atë? Ke punon në Mac apo punon në Windows? Çfarë sistemi? Mac. Mac. Mos bjerë projekti, vazhdo me. E ka Wordin, e ke Wordin të metit? E ke të bler apo e ke të E kam të hakuar. hakuar? Ndjem Okej, rebele. në rregull. Një Këto janë buzë e ato keqe. pisliqet që bën. Hajde. Kjo e para është shumë e thjeshtë. Cili është kryeministri i Shqipërisë? Sali Berisha. Na i prishi. Në. Kush e moderon Big Brotherin? Rejt isha. Hajde. Çfarë bën një çift pas dasme? Pispili. Kush e ka bërë filmin Kazerma? Ledion Liço. Arban Osman. West Side Family ka qenë informuar prej Landit, Florit dhe E ke ti? Irini Qeriaku. Oh, bravo Denis. Bravo, e bëre shumë mirë. Bë edhe një bë. A mund ta bësh pyetjen tjetër me zërin e Irini Kam, Qeriakos? kam një Po. histori me Irinin. unë. Edhe ti? Shumë mirë së Vazhdo tekstin se diku shkoj dhe rrit të presi. Çfarë ngjyre tandisur ka kështu. kali i bardh i Skënderbeut? Moza Ahmeti. Jo ishte e bukur. Kaluam ta absurde. E di atë këngën e Mozës ti? Xhuxhi kuq e ka një uq. Po po. Ky është momenti, ky është momenti më i bukur në këtë emision. Ky është më në fund dikush ja di xhuxhin e kuq. Unë di Nuk e shumë di gjëra ta me fëmijë, Gli. mo. Di shumë gjëra. Di shumë gjëra me Gli. Me që di shumë gjëra, kush Po është do mbreti? viti rrëf. Ëh? Kush është mbreti i xhunglës? Sali Berisha. Po kjo është e vërtet, mo, duhet një përgjigje e kundërt fare. Vërtet. E Dioga. Se ha, se është të marrë. Çfarë mbin në kokë dhe duhet qethur? Manafera. Atara morave i thot manafera. E te kontrollua mirë, mos ka mora Ne mora, zinin pa ishte shumë manafera. U sa zini, po zhulca o kulash. Me vërtetë? Njerëz pis. Po ti akoma Unë mbaj mend, e di pse e mbaj mend nga që më ulte mami edhe aty për të parë kam Me bjerë vajgur, herën tmerrë. e periodave. Do të thotë, me shumë imtësi ishte me ato IMM, edhe po më krente. Je për te çdo. Je thjesht E ti sa kokra e Nëse, e të betohem, e, do doja të ju betohem që nuk është Je gënjeshtër. një kokra e brokolit të ndenjur. I qenë. Si quhet kafsha që na jep qumësht? Jo, s'do ta them se deshe thash. A, thuaj. Jo, se do bëj namin. Ha mo, po s'ka se e presim, po. Jo mami, Denis. Jo. Jo, më iku, ajo që më erdhi nuk e thash, kështu që thuaj. Thuaj ti. Shtype ti tani. Shtype, shtype. Sa i mirë kodra. Ka dashur gjithmonë të pijen qumësht nga sa mirë.